Fjesht mora policin për një moment, sepse nuk po më lindet të dilja. Ky është zëri 17 vjeçarit që ditën e djeshme u raportua se mbahej peng në banesën e familjes në Berat. Autori i ngjarjes ishte jati adoleshentit, 43 vjeçari Admir Duro, person që dyshohet se vuan nga probleme mendore. Pas ngjarjes, adoleshenti është rikthyer në shtëpinë tashmë thuajse të shkatruar, nga ku mohon të jetë mbajtur peng nga jati, që tashmë akuzohet për heqje të paligjshme të lirisë dhe lëndimin e dy policëve. Admir Duro prej 3 vitesh nuk ishte larguar nga ky pallat ku jetonte, në lagjen 30 vjetori. Ai rrinte me ditë të tëra i mbyllur në banesë dhe ndonjëherë nuk linte as djalin që të dilte jashtë, por i biri, që jeton me babain prej moshës 1 vjeçare, pranon se ishte ai personi që njoftoi policin, por vetëm me qëllimin për ta trembur të atin, pas një debati të momentit që ata patën. I riu mohon që babai ta ketë mbajtur peng apo ta ketë keq trajtuar. Thjesht për ta trembur, asgjë tjetër. Se është që po më bëndi në i gjekë. 22 vjeçari Duro duket se i trembej braktisjes nga i biri pas ndarjes nga bashkëshortja vite më parë. Bërritja e policisë duket se ka acaruar Admir Duron, i cili si pas djalit reagon të keq edhe kur shihte praninë e policëve në rrugë. Adoleshenti thotë se ai paralajmëroi policinë dhe kërkoi që ata të sëmbraseshin. Po i lutesh o vile, le mos godisni me se do acarohet. Sim në filmat me përmbajtje psikologjike, 42 vjeçari Duro duket se jetonte në kujtimet e së shkuarës. Në muret e pallatit dhe brenda banesës së familjes mbizotrojnë shkrime dhe vizatime. Në muret duken emra aktorësh apo tituj filmash dhe data që kishin domethënie për të. Problemet e 42 vjeçarit ishin të njohura edhe për banorët e lagjes 30 vjetori dhe sipas tyre policia lokale duhet të kishte reaguar kohë më parë. Vetëm për të bërë në shtëpi presioni që i bënte të birit. Pasi nuk pranojnë të dalë nga banesa me gjithë insistimin e uniformave blu, 42 vjeçari hipi në soletën e pallatit, duke bërë jo vetëm më rezistencë, por duke hedhur tjegulla në drejtim të uniformave blu, duke lënduar lehtë dy prej tyre.